Më thonë se veprat e njeriut nuk përfundojnë vetëm me muajin e Ramazanit, por ato duhet të vazhdojnë gjatë gjithë jetës. Inshallahu xhaleshanu na mundson që të jemi të tillë. Ju falemderojmë që ishim misafir në misionin tonë, duke lutur Allahu xhaleshanu që të shpërblej me shpërblimet e tij më të mëdha, me shpresë se do të kemi sërish në misionin tonë. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, bashkëbiseduesh me ne në këtë emision, në këtë ligjërat të bukur që biseduam këto momente, ishte zotri Irsal Efendi Jakupi, referent pranë muftinisë së Bashkisë Fetare Islame në Kosllivar, të cilët e falemenderojmë dhe i lutemi Allahu xhaleshanu që ta shpërblej me shpërblimet më të mëdha të tij. Ndërsa juve teleshikues të nderuar, ju falemenderojmë që edhe sonte ishim me ne në këtë emision, duke i lutur Allahu xhaleshanu që gjatë këtyre ditëve çdo ibadet që kemi bërë, çdo sadaka që kemi dhënë dhe agjerimin ton, inshallah Allahu xhaleshanu na i bën kabull dhe inshallah na shpërblen me shpërblimet e tij më të mëdha në këtë botë dhe në botën tjetër. Me shpresë se do të shihemi sërish në misionin e radhës, deri atëherë u përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju.